fjalën palë në mënyrë që të bëjmë parashtrimin e tyre nëse kanë një gjë kundër. Fadil Geci nuk është gjenetist. Mirë po në ambientin që nuk është laborator, ka kërkuar të martën nga prokuroria. Tu bëhen analizat e ADN-s të akuzuarve pasi është i bindur, se në gjak e zemër nuk mund të jenë shqiptar. Me 4-shën e UÇK-s tha se nuk e ndan as luftën nga që Geci i raporton të krejt tjetër kujt e kishte tjera ideale. Shtetin, si që tha, duke i akuzuar pushtet dashësit. Kujt i keni raportuar ju? E kam fjallën për njësitin ku keqën pjesti. Kujt i raportonit ju si njësit? E kem pas ministrin e mbrojtjes Ahmet Krasniqin i zgjedhur nga presidenti Ibrahim Rugova. A i ka qenë komanda kryesore jonë. Komandant ka qenë Ibrahim Rugova. Geci i bishtnoi disa herë kërkesës për ta konfirmuar deklaratën para ZPS, se nuk ishte pjesë UÇK-s. Ndërhyri krye gjyqtari me urdhër për të përgjigjur. Okay. Dhe shkuptimi atjetër? Kur ju kërkua të flasë për të bëmat e shtabit të përgjithshëm, su kursye qofte dhe mëngjarje që i pati të dëgjuara. Qenë po e kompost se diko që ka qenë njeri numër një, ndrenit patrioti numër një, që është arrestu o mojt 10 ditë dhe në fund ka hangër edhe plumë, si kryetar i LDK-s, si bashkëpunëtorimi. Prej njerëzve që i ka thonë të kanë lyp ata naltë, e ka arrestu Sabit Geci. Po a Sabiti ka thonë, unë e di që i e bërë mirë, e di që i ki respekt shumë, por ata naltë kanë kërku, se unë kurs të kisha morë. E pranoj se Hashim tha që nuk ka folur keq për familjen Geci gjatë apo pas luftës, por krahas konstatimit se nuk kishte pasur që të bëj më vrastare se shkrimi komunikatës 59. Raportet e mira si avuri dot në pa as fakti se tha që gjatë luftës ja kishte puthur dorën Gecit. Pra, për ty është shenjë armiqësie, kështu? Del edhe dhe thëtë, vetëm ka mendu që situata është aqe ashpër që është kanë bo vetë, dhe une nuk isha po kur njetë, as kumë po edhe sëtë njetë as rosti. Kur, s'ka bo vaki, kush për më putë dorën? Femënat më putë dorën e ka mërzi. Sa e bëri të qesh, tha që t'ja ktheu nervozën kure akuzoi më tej sërish për kumtesën. Ditën që i kam shku në shpi, kum di që a e ka shku. Edhe vetë të maj, une, kum pos këtë besim edhe ashtu më ka dalë. Nuk kum besu që t'ja tërkush më në shku në ashtu, veç ajo shpi e ajo familje. E ajo djali asoj familje që është zgjedhë me përfajsu një djali maj leg i drenicës. Gjatë kundër pyetjeve, dëshmitari i 96, bërë edhe një konstatim po për 4-shën e UÇK-s. Në gjollë është Rifati, o legjendë nuk e do kërkush, ta hish, asë të shpia se shkojnë. Po, mësi ju dek, ademi jo i mire s'pun fletë. A në realitet, kur ju në dek, ju në gzu, këto nuk e besojnë, po populatat e të dinë.